Credmo, nona me i kopju nusan. Pre gjërëzije bile ka njëherë kur shkon të nona vet, jam marë naj bluz, më nona me hinë ta, po qëfarti, ku hinë thesi bluz dvogël bre. Ajo, si manikene, unë si plantë. Për shëndetje lexuesit e faqës. Po do m'ja nis me kallëzu problemin fillimisht. Jam një nën 52 vjeçare dhe jetoj në Prishtinë. I kam dy vajza edhe një djalë për hasret. Edhe burri normalisht gat vetës gjithmonë. Unë gjithmonë ju kam thënë fëmijëve të mi që me qenë ata sa ma të qeltë me mu. Edhe me më tregu gjithçka, sepse vetë kam dash që ata mos me fshe as gjon nga unë. Gjithmoni kam thënë vetës, kur gjenë fëmija fatën e jetës, du me kane para me ditë. Po, ma mirë mos ta kisha marrë vesh, sidomos për djalë. Djalë jo shumë i lirë me mu, ndoshta ma i lirë se gjduhet. Më tregon edhe detajet ma të vogla që ndodhin në jetën e ti. Unë gjithmonë ju kom thonë qka do që keni nevoj, mos logaritni. Kuku mami edhe smuj me tërgu, po krejt edhe ndoshta detajet ma private që i keni duna me dit. Gjali një ditë msa, mam do këtë jam dashuru se një qik ma ka marë zemrën, me të madhe. O mu ka dokë që mra banesa mi kry. Edhe i thash, u gjali jem. Me diti qka u tashnia s'kishe fol ka qerat. Tha, jo mam, pedu se edhe ajo po mdon qështu, si kur un. Qështu du edhe un ata. Un i thash gjali tem, n'kom gjali jem. Bire njëher shpije, preq aty tani vazhdojm. Kur e pruni gjali jem shpi, qka me pa, peri e sapi. O, po e mir i shkan, edhe e majtne. Era parfimi vike, krejt banesën prej saj, qaqer e mirë. O, ma knaq ke synin me pa, se e fort e bukur, që ta edhe djali u dashurun ta se ka pas në qka. Unë nuk ndërshtova me një hera ma, në qërë shundjeva pak si gjeloze. Se unë si plak aty, unë në asaj lekura i kërsitke ka qere që ish. I lakmova, haj me det haj. Bile i thash edhe asaj qa përdor në vëtyr ma bëjke kur gjo. Dhe që laj au qka mërdh i nati bajagi. Unë e këti lekuret mirë e kam prej Zotit tha. Kesh të plasë oj gra ambesoni. I thash gjallit shumë e mirë valla. Gjalli jem ama më mësë gute ky ma boni ja valla mam që ta e marë për gru edhe u kry. Me një heru fejune u martuan me një hargje dhe janë isja jo me e tu me njëve. O, zot i mali, thash vetës, a ka mundësi që unë një ditë mu qu pa e gjërëzu që ka që shumë, se plasa o i lakmoj për gjithë shka. Qysh veshët, qysh lyhet, flok qysh i ka, kretë më nona me i kopju nusën. Pre gjërëzije bile ka një herë kur shkon të nana vetë, jam marë naj bluz, më nona me hinë ta, po qëfarti, ku hinë thesi bluz dvogël bre. Ajo, si manikene, unë si plantë. S'po dy qysh mja bo, edhe djali shumë po edon, tranohet masaj, e ka bo për veti shumë. Jam su veç me mu me mdash djali jam, edhe me mkallzu mu gjithçka. Tashti edhe mshef ka pak po, man prej meje, po e vrej, po m'vjen shumë i nati. Qysh mja bo, s'po di, veç t'mushta me i largu bile dytë prej shpis, ma shumë vetit si kishta dash, se fort po m'vjen i nati. Që gjithmon ajo duket ma mirë se unë, edhe ma ka marë more djalin komplet ma ka largu. Qikat pedojnë po lujnë masaj, po i blenë gjithçka,
se dy ati kom pune dhe e dojnë si motër. A unë du me lujt një dit, ja kisha ble qika një bluz në zara kësaj nusës, o kesh tu deg prej nati. Bile i thash qa jeni qu në shpin kam për ta, së është ku me dit qka kamat mira shumë.